Shqiptarët janë në diet. Çmimet e larta dhe të ardhurat e pakta janë arsyet. Nëse vitin e shkuar në tryezën e shtruar të një familje, gjeje, mish, peshk, veza po fruta, vaktet sot përbëhen rëndom vetëm nga buka e qumshti e perime kryesisht të stinës. Është shumë e tmerrshme kjo. Rritja e çmimit ka shkuar në një kohë që nuk është e papërballueshme. Sipas Institutit të Statistikave, një familje shpenzonte në 2020 në çdo muaj 8300 lekë për të blerë mish, e për llogaritur në afërsisht 16 kg, ndërsa vitin e shkuar shpenzimi ishte vetëm 5300 lekë apo 11 kg. Një tjetër arsye pse ka rënë konsumi lidhet edhe me çmimin, domethënë ka pësuar një rritje mishi. Vetë shumë, sidomos qini këtë vit është në gati 50%. Gati 8500 që kemi pas tek këtu vjet, çmimet është 12000 lekë kilo. Po çfarë do të thotë kjo për një shoqëri, qytetarët e së cilës janë të privuar të konsumojnë madje edhe produktet më bazike? Nuk dua ta them në këtë mënyrë, por është për të ardhur kesh në mënyrën se si familjet shqiptare sot po ushqehen. Për mënyrën se si konsumi është përqendruar vetëm në disa prej shërbimeve apo disa prej produkteve bazë. Dhe sigurisht që shporta ushqimore nuk përfshin vetëm bukën, djathin, gjalpin apo elemente të cilët përbëjnë një pjesë të saj, por gjithashtu edhe me elemente të cilët janë shumë të rëndësishëm për ushqimin, siç është mishi apo produktet e tjera, të cilat nuk do t'i quajmë luks, po janë nevoja të çdo dite për çdo familje në Shqipëri. Dhe nga keq ushqyerja, pasojat në shëndet janë të pashmangshme. Fokusit tek buka dhe tek burimet e bulmetit nuk të bëjnë ty të marrësh të gjitha elementët që janë shumë të nevojshme për të patur një fizik të paktën të mirë mbajtur. Sepse trupi njeriu, ashtu si kundër është edhe piramida ushqimore, ka nevojë për të gjithë elementët bazë të tij. Fakti që shqiptarët nuk po i konsumojnë, do të thotë që edhe mënyra se si ushqehen edhe shëndeti i tyre normalisht do reflektohet në problematika serioze që lidhen me ta. A mendon se në afat shkurtër dhe afat gjatë stabilizimi i çmimeve do të ndodhë? Jo. Sepse ka marrë fund Shqipëria.